Kemi shohim pak se si do tjetë fillimi kësa jave, kjo ditë e hën, e cila vjen nga një fund javë me shi dhe jo shumë e qetë, le të themi, kështu që Tanja na thuaj pak çfarë na pret. Mirëmëngjes të dyve, në fakt kemi një javë mjaft të këndshme, ka përcime nga temperatura, nga rreshje shiu në rreshje bore, temperatura shumë të ulëta dhe më pas presim nga pjesë e dytë javës dhe temperatura shumë të larta në mesditë. Ka pasur shumë rreshje këtë ditë, kanë krijuar probleme në zonat caktuara. Sigurisht ne kishim të parë gati një javë më parë kishim lajmëruar që do kishte rreshje me intensitet të lartë. Megjithatë, gjatë ditës së sotme ka një përmirësim të dukshëm. Janë prezente rreshje, por shumë të pakta dhe konkretisht pjesa e parë e ditës paraqitet me qiellime, brandësira të shpeshta dhe prezencë rreshjeve të pakta të shiut kryesisht në zonat veri ore dhe veri perëndimore. Megjithatë, në pjesën e dytë nga mesditë dhe mbijim kemi shtim të brandësirave në të gjithë territorin shqiptar, rrjedhimisht presim prezencë rreshjeve të pakta të shiut përgjithsisht në Shqipëri, ndërsa nuk përjashtohen rrebeshjet e bashkëshkurtra në zonat jugperëndimore, qarku i Vlorës, Gjirokastrës dhe Sajrandës, dhe shumë pak në zonat lindore, do të citoj Librazhdin dhe Elbasanin që do të kenë rrebeshje bashkëshkurtra në pjesën e në fillimin e pasdites, por përgjithsisht Shqipëria do të ketë rreshje të pakta krahasuar me ato çfarë kemi marrë në fundjavë. Ajo çfarë vlen theksohet është fakti që mbrëmë kemi patur ndryshim të qarkullimit të masave ajrore në territorin shqiptar. Kemi gjatë ditës së sot me temperatura të ulëta deri në 2 gradë Celsius në orët e para të ditës në zonat malore, ndërsa maksimumi do të ngjitet deri në 10 gradë Celsius. Kemi prezencë rreshjeve të pakta të dëborës. Gjatë ditës së sotme kemi rreshje dëbore në lartësitë 1200-1300 metra lartësi nga niveli i detit, ndërkohë nuk do të jetë kështu sonte në mbrëmje apo në mesnatë. Zbret dëbora në 700 apo 800 metra lartësi nga niveli i detit, ndërsa në zonat e ulëta dhe ato bregdetare gjatë ditës së sotme kemi prezencë rreshjeve të pakta të shiut. Theksoj që përjashtojmë ju perëndimin ku do të ketë rrebeshje gjatë pasdites, rrebeshje të herpashershme, jo sasi shumë të mëdha, as pak të krahasueshme me rreshjet e fundjavës. Termometri në zonat e ulëta dhe ato bregdetare do të luhatë gjatë ditës së sotme nga 8 në zonat me mbrëmjet e territorit, si qytete si Tirana, Elbasani, Piri dhe Berati apo edhe Gjirokastra, ndërsa në bregdet do të kemi rreth 11 gradë Celsius, 11 veri perëndimi, pra do të citoj Lezhën, ndërsa 12 apo 13 është pjesa tjetër e Adriatikut dhe Jonit. Maksimumi sot nga 10 në zonat malore, kryesisht Verilindja deri në 14 apo 15 gradë Celsius në vijën bregdetare, temperatura këto mjaft të ulëta. Doja të theksoj që vetëm një ditë më parë, pra mëngjesi së dielës, këto temperatura nga 10 në 15 gradë Celsius i ka patur gjatë orëve të mëngjesit, ndërsa ne sot i kemi si vlera maksimale të 24 orëshit. Megjithatë, ne Drini dhe Ulona do të kemi në parashikimin pak më afatgjatë, do të kemi edhe detajet asaj çfarë na pret sonte në mbrëmje, nesër dhe të mërkurën, pasi është një interval 48 orësh mjaft, do të ka një rënje drastike të vlerave termike, megjithatë në daljet e natasme. Patjetër, dita e nesër për shembull dhe mëngjesi së mërkurës janë mjaft ftohta dhe siç e tham, presim që nga enti dhe në vijim të kemi temperatura e premtja është tuna edhe 20 apo 21 gradë Celsius. Pra nga e ftohtë, shumë ftohtë. Nga 12-13 që presim të martë mërkurë në fund javë. Një dhjetor i çuditshëm. Shumë të shkurtër dhoma ato do të jetë dhjetor shumë. Çadra na duhen, dorashka, kapuç. Po po, gjëra të gjitha. Të holl, por edhe të edhe njerëz tanja që na bëjnë të ndihemi ngrohtë, domethënë. Edhe vija të do të shkosh shumë atmosferën e parafistave. Po, pra. Do të zgjidhet çdo gjë me dorashka. Dakor. Mirë, Tanja, që jemi më vonë me shumë informacione.